shpesa që duhet në shqetsoj, sepse në një të ko, që këta kanë marë 12 aeroplan me vlef 2.7 miliard, akoma nuk është përcaktuar sa ta kur do vinë. Ju dini që dy këste do jenë, njëri do jetë këtë vit dhe njëri vitin tjetër, që janë 420 milion. Ka rëndësi kontrata që u lidhë gjithësë? Kontrata ka, por kini parasysh dhe qka që 420 dhe 420 që do paguen janë 820. Dhe ngelen edhe gati më shumë se gjysma për të paguar. Në mos gaboj. Kjo do të thotë që Serbia është gjithmonë pranë interesave të bashkimit Europian dhe kryesisht të Francës. Ndërkohë që nga nga tjetër, kjo të rego normalisht që rritja e fluksit të shqitjeve të armëve gjithmonë ka pasthënje jo të mira për të ardhme në rajonë, sepse për çfarë i shet në një rajon që është i qetë, për çfarë i shet kur ju e dini Serbia ka partneritet me NATO, për çfarë i shet kur ajo është rrethuar të paktën nga vende, të themi, jo vetëm vendet NATO-s, përveç Kroacisë, ajo është rrethuar me vende me të cilat kam deri diku marrëdhënie të mira. Them deri diku sepse me Bullgarinë nuk është se kanë marrëdhënie. Me Kosovën dihet. Me Kosovën ata nuk e llogarisin se llogarisin si kufi të brendshëm. Po, pjesë e saj. Por në të njëjtën kohë, prapë duke marrë shkas nga pyetja juaj, të njëjtën sasi aeroplanësh, por me vlefë më të vogël sepse janë të përdorur, i ka marrë Kroacia 990 në disa milion, që do thot rajoni pa armatosët frikshëm. Dhe ndërkohë neve mendoj më shumë për turizmin, po them për rasin e Shqipërisë, ndërkohë që me Kosovën kemi probleme shumë të mëdha, ju e dini shumë mirë, ne akoma nuk arrim të bëjmë dot për një viti e Kosovë, nuk arrim të bëjmë dot një mbledhje të përbashkët prej të themi egos protagoniste të Zotit Rama dhe të Zotit që të dy kryeministrave. Kurti. Ndërkohë që Shqipëria me Kosovën kanë probleme shumë të madhe që nuk po zgjidhin problemet energjetike. Kosova ka probleme energjetike, ashtu si dhe Shqipëria. Pra Serbia ka përcaktuar një tjetër prioritet. Ka një prioritet shumë interesant sepse nëpërmjet Francës do që pak nga pak ta sfumoj çështjen e Kosovës, dhe në qovë se keni parë Zoti Makroni atë rhoqë i veshin nga larkë Zotit Kurti, dhe të bëj një loj, po përdor një fjalë që nuk është Shqip, shortcut, për një shkurtes të ishte më mirë në Shqip, për të fituar atë kotë të humbur përsa i përket hapjes dhe mbylljes kapitujve, për shumë serbët në Moskva, gaboj kanë hapur 12 kapituj, dhe me si kanë mbyllur 3, nërkohë që janë 35 të tila. Dakord, Vučić është lojtar, sigurisht kërkon më të mirën për vendin e ti, për interesat e vendit e ti, ekonomike, çdo lider e kërkon këto. Bruno, çdo autokrat, çdo lider komunist, çdo të themi despot, çdo diktator, të gjithë kërkojnë të mirën për vendin e tyre, por në këndvështrimet e tyre. Pa dyshim. Tani, ndalemi pak, shojmë pak, le të themi ta zhvendosim bisedën, në vizionin, në pikpamjen dhe në filozofinë e Emmanuel Macron. Qërtë. Serbia ka vendin në BE, ka thëndër të tjera në mes të Beogradit, nuk e di nëse ka qenë në konferencën për shtyp apo në aeroport, po pak rëndësi ka kjo. Ka thënë fjalë të mira për Vučić, e amik personali Vučić, dhe Franca dhe Serbia në vende mike, ndërsa ka shigjetuar dhe ka kritikuar qeverinë e Kosovës për veprimet e njashme. Tani, si duhet parë këto? Do me thënë, qëfar duhet mendoj, qëfar duhet mendoj në Kosovarët, qëfar duhet mendoj ne, qëfar duhet mendoj rajoni për presidentin francez, të sa bëm të deklaratat të tila? Të themi element. Kjo nuk futet në elementin e protokollit, po kjo futet në elementin e logikës që ngre për një takim ndërkombëtar. Në një takim ku ti duhet flasësh me Kosovën, pa tjetër që do sfumosh sa më shumë problemin në Beograd, do sfumosh sa më shumë problemin e Kosovës për të qenë mirë me mikëpritësit e tu,
dhe do firmosësh ato. Ky është rasti Francës. A shumë për shumë se dikush në një të ardhme kur Rusia të mbaroj të gjithë inkursionin ushtarak që thonë ata, po që është pushtim, me gjithë se tani nuk quhet më pushtim se dhe ta vetë janë të pushtuar nga Ukraina, ju e keni parasysh, ata që shkojnë mundojnë që t'i largojnë sa më shumë problemeve që ka një vënd me vëndet e tjera. Po. Dhe kjo është zgjuar si diplomatike. Dhe këtë paga shumë bëri Macron. Po. Por, Zoti Macron nga nga tjetër, bën një farë mënyre atë që ne nuk duam të dëgjojmë nga Bashkimi Evropian. Ti nuk mund të mbash përjetësisht për shkak të interesave tua, interesat e një autokrati dhe një nacionalisti modern, si që është Zoti Vučić. E para sepse ai po mbyt gjithë pjesën të themi intelektuale, opozitare, vendase, po nga nga tjetër, po krijon një model pushteti i cili është i dhimbshëm. Do më thënë, ti ke Zotin Orban në Ungari, ti ke Zotin Vučić, i cili po e tepron me pjesën e pushtetit, kam frikë se Zoti Rama po e ndjek si pas një metode tjetër, po një metode diçka më ndryshe, sepse nuk është i përplasur me gjërat të tila, po dhe i është frikëzon nacionalizmin, kur ka interes. Prandaj në të gjitha këto, Zoti Macron është munduar që të gjej elementet më të mira ke Zoti Dhe kjo është në emër të interesave ekonomike të Francës? Absolutisht në emër të interesave. Dhe kritikat më të mëdha i ka marrë nga Le Monde, që kjo është një domethënie madhe, ose mediumeve të cilët janë shumë të rafinuara, po shumë të kujdesshme për mesazhet që jepen. Dhe besoj që Zoti Macron, ashtu si politikanët e tjerë, më shumë intereson pjesa interesave të tyre ekonomike, se sa të themi problemet e demokracisë e tjera. Dhe Franca e ka të reguar këtë. Ka ndryshuar modalitetet e, ju e dini shumë mirë, modalitetet e integrimit. Ka qenë një nga goditet më të mëdha për gjithë rajonin. Dhe nga nga tjetër, në ka vendosur vazhdimisht bariera në shqiptarve, për shkak edhe të lidhjeve. Ne nuk kemi lidhje të mira me Francën dhe për këtë duhet të jemi të ndërgjeshëm. Pra, e gjithë kjo marrëdhënie ose e gjithë kjo se çfarë ka ndodhur në Beograd dhe lidhet edhe me historikun e marrëdhënieve me Serbisë dhe Francës, zoti Antoni pra. Patjetër. Vetëm të them një ngushtë historike tash. Të them një element ka diçka nga lufta e parë botërore që e lidh edhe Shqipërinë brenda. E gjithë përpjekja e ushtrisë serbe, e cila është shpartalluar nga forcat austro-hungareze dhe bulgare, dhe janë përzën nga teritori tyre, ka ardhur në përmjet peshkëve të nëmurave. Malësive tona ka ardhur drejt Durrësit dhe